programa në natën e dytë të anatomia e aktorit karantin, kam knajsin të kem tëftuar një aktor karriere, Zoldin Artani Mami, që e falenderoj që pranoj ftesën e drejtorit të Adit Kontar. Faleminderit të ti. Në çfarë kopshti ke mbaruar? Asnjëherë nuk kam qenë në kopësht, mamaja ime ka rritur në Pekin, ishim në atë kohë në ambasadën tonë në Pekin, dhe unë kam marrë, dhe më dhe kam ikur atje, kur kam qenë rreth një vjeç e pak, dhe jam kthyer në Shqipëri gati 6 vjeç. Në kohën që keni qenë në Pekin, kishte koronavirus? Kishte diçka të lidhur, a ishte një vend i madh të cilit nuk mundi shmangesh dot në tëra kuptime dhe gjatë gjithë ekzistencës edhe tonës, jo vetëm asaj individuale. Unë kam rastisur në kohën kur zhvillohej revolucioni kulturor. Sapo kishte kaluar, ose më sakt, parulla kryesore e Partisë Komuniste në atë kohë ishte të jemi të urritur, por të mos vdesim nga urria. Njerëzit kur takoheshin në vend të tungja tjetës tonë, përdorin shprehjen në kinesë, thuaj hapuha, që fala, që do të thotë. Si e, a ke ngërën? Mund të quajmë si një lloj përfaqësuesi të kulturës kineze në Shqipëri? Jo. Okej. Mbanë më në një shok ose në një shokë në Kinë? Shok kinez, pyte, gjithë Jo, përveç shoferit tonë, ne jetonim atje disa mureve që ishin 7 metrat lartë, në një rezidencë që ishim të barabartë me gjithë profesit e tjera diplomatike, po kam pasur një fëmiri të lumtur, shumë bukur. Në Kinë filluan të ndjeshin prirje dhe para të tuat për aktor? Jo, sigurisht. Këtu në Shqipëri. Në Shqipëri filloi, jo në Kinë. Po. Mirë, shumë mirë. Kush i zbuloi te ty prirje dhe para për të qenë aktor? Tani mami që donte të ikte nga shkolla dhe mori vesh një ditë që kishin ardhur sa nga Pallati Pionerit, që kërkonin recitues për këto kongreset që bëheshin e tjera më rasa, e mora vesh një të vaj direkt në Pallat Pionerve. Kini gjëm përfajsues i ati brezit që shkonte tek Gjagji e Verë për gjësi dhe i qonin lullë, apo jo? Po, dhe jam i vetimi që se kam takuar dhe deri në një mosh ku gjatë rritur, më kishte ngelur peng që se takova, sepse në kongresin e 6, në dha në urdhër që mos shkonit gjithë me vrapë të takoni, dhe unë ishte i vetëmi që e zbatova këtë urdhër të instruktorëve. Por, pata fatin e madhë, të lidhja shallin e pionerit Ramizalis. Ke qenë i prapë? Tani, ke pasur të dashur kur ke qenë i vogël? I vogël, po sa vjeç apo? I vogël, po themi në momentin që ishe në shkollë fillore. Në atë moshë, njeriu ka të dashur, besoj unë, dhe në moshë të vogël. Okej, kalojmë këtu. Kur vajtët në Akademi të Arteve. Po pra. Kush ishte shoku më i ngushtë? Shoku i ngushtë në fillim më pasur, Zimër Hudi, në vazhdimësi, mirë. Marrëdhëniet mirë i kam pasur mbas vitit të parë, sepse në vit të parë, me qënë se isha në një kondicion politikë, si të thuash, nga që i mati ishte në Burg, unë isha shumë asocial. Por, mbas vitit parë, kam pasur një marrëdhënie shumë të mirë, vazhdoj ta kem shumë të mirë, me të gjithë shokët e mi të klasës, të kurse. Faleminderit. Po, shoqja më e ngushtë? Shoqja i kësa të gjitha. Që knajsi. Po të dashur, ke pasur në akademi? Më kanë pasur, po. Faleminderit. Kush ishte pedagogu më i dashur për ju? Si mbas viteve, unë kam pasur fatin të kem
pasur pedagog, një kokshkëmb pedagog si Vangjush Fuxhi, drita për lingun, por mbi të gjithë ka qenë për dy vite Suleman Petar. Roli më i bukur që mbani mend nga akademia? Ajo që mbaj mend ka qenë Izquierdo de Monserrati, me të cilin kam mbrojtur diplomën. Pyetja e fundit për kapitullin e parë, zëri ka qenë i bukur sikur linde apo të krijua dhe të bë me kalimin e kohës? Jo, e kam pasur më interesant zërin. Ajsa një nga pedagogët që më jep të kando, më thoshte mua, lëre aktrimin, ti ke të dhëna për aktrim, të dhëna dhe zëri tim, që më ka dhe natyre janë bas bariton, dhe më thoshte mua që ti mund të jesë shumë mirë. Por në atë kohë, ata të operës, s'kishin në një benefit madhë, si të thuash. Ishin aktorët ata. Duhet ta kisha dëgjuar. Ok. U fute me mik në teatr kombëtar? Jo, pra, sul pitarka, ditën që duhet dalë në pension, por nuk mund të tjetër kush, përveç se njëri prej studentëve të mi, ose më saktë ta për mua. Kush ishte roli i parë në teatr kombëtar? Roli parë që kam dhënë në skenë ka qënë Princi tek Romeo dhe Julieta, por në tërkohë, ne këshin filluar unë dhe Mefistofelit, autorit Bashkim Hoxha, me regjit Arben Imami. Kush ishte regjizori parë që ke punuar në teatr kombëtar? Ben Imami. Arben Imami, po, se sa për e thamë. Ok. Keni menduar në njëherë se kemi zgjedhur profesionin e gabuar? Asë njërë, është i vetëmi që mund të bëjë. Cila gjëja që keni më shumë vetës tuaj në skenë? Energjia dhe sinceriteti. Po ajo që nuk i përgjeni? Po, plastikisht duhet kisha përnuar shumë mirë, por me qënë se unë përgjësisht kam bërë teatrin e fjallës. Cili është momenti më i lumtur për një aktor në skenë si pas jush? Shumë të pak të janë momentet e lumturë. Ka momente kur je i qetë, në basi ka mbaruar, po themi, sfaqa dhe ti shkon atë dhomën tënde dhe rikthe në mëndje gjithë sfaqen, eshe me sytë e spektatorit. Zdo aktore mba në mëndë se qëfar ka ndodhur gjithë sfaqes dhe ndjesh i qetë që ke bërë detyrën ashtu si duhet. Cila është frika më e madhe i një aktori në skenë, për ju? Frika më e madhe është mos bësh atë detyrë, apo kur partneri nuk të dëgjon. Preferoni Stanislavskin, Brechtin, Lee Strasberg, Stella Adler, apo mendoni se në fund të fundit, aktori, pra profesioni i aktorit, nuk ka nevojë për teori? Të thuash që aktori s'ka nevoj për teori, është si të thuash s'ka nevoj për të pasur një skenë, apo nuk po gjetë do të krasimin e duhur. Kam përshtypjen se të gjithë teoricienë dhe mëdhenjë të teatrit, duke pasur thjesht dhe vetëm një qëllim kryesor, si dhe sa më mirë dhe më bukur, më me ardhë dhe më me shumë figura, dhe mjetët të skenës, të tregojnë ato histori që autorët kanë dashur të tregojnë, përmblidhe në një pikë. Pra, nëse Diderot, në paradoksin e aktorit, thot, ato gjërat me cilat unë jam dakord. Po të njëtat gjëra, thot dhe Stanislavski. Hera e parë që keni menduar, unë kam dindur për të qënë këtu, në skenë. Gjithmonë e kam pasur deri në momentet kur kam arritur, po themi, me të shfaqen, unë dhe Mefistofeli, ose Zbutje Kryeneshës, në shfaqen e 15 apo të 20, atër e po e kam ndjerë vedhen shumë mirë. Unë ndjerë vedhen jo mirë në premierë, dhe më dhëmë, është një proces i cili të ku në esën ndryshe nga nuk maron me premierën, aty fillon, si të është, sepse unë bashkoj me spektatorin dhe verifikoj shumë mirë.
Ok. Po fjalin zhdrejgjim dua unë këtu, në skenë. Ke guzuar t'ja thuash në njëherë vetës? Sot, po themi. Me qënë se jam në skenë. Se përgjë e ka. Sa herë ke menduar që ai ka marrë rolin që meritoje ti? Jo, asë njëherë, sepse... Në momentin që kam menduar ai rol bën për mua, kam thënë sa mirë nuk jam në atë çfaqje. Ti dhe roli jeni në luftë apo në dashuri? Në luftë derisa ai më dashuron dhe unë sigurisht gjithsesi zgjedh të dashuroj. Pastaj është një marrëdhënie e trazuar gjithmonë, është një marrëdhënie shumë e bukur. Faleminderit. Je me kordat e shpirtit apo të mendjes? Me kordat e shpirtit ku mendja luan rolin kryesor. Pazolini thonte, aktorët janë narcizët më të mëdhej. Çfarë do i thoje Pazolinit po të takoje tani? Atëra po ky profesion nuk mund të bëhet dot nëse ti urren veten. Nëse urren veten, nëse nuk të pëlqen vetja, ti nuk mund të marrësh dot përsipër të përfaqësosh ata që janë përballë. Të cilëve do t'u tregosh një histori, do tregosh kush është njëri, domethënë jetën njerëzore. Sigurisht që duhet të pëlqesh. Dhe në të keqen e natyrës njerëzore, edhe në më të mirën e saj. Cili është regjisori që jeni ndjerë më mirë në skenë, gjatë provave? Me të gjitha ata me të cilët kam punuar. Kam pasur një fat të madh, me fjalë që mua më pyesin, do që ta bësh këtë gjë, ta tregosh këtë histori, ta tregojmë së bashku. Në momentin që thua po, ke pranuar regjisorin, ke pranuar historinë, ke pranuar rolin, dhe pasaj përpjekja e përbashkët, është një qefi madh. Me të gjithë, Beni Mamin, Fatos Sazira, sidomos, Pi Romanin, qoftë edhe gjysmore, që kam pranuar, Spirodunin, pa tjetër. Ok, cili është aktori shqiptar që ju preferoni më shumë? Nuk mund të thuash njërin. Edhe, një nga ata që dua është Sulpi Targa, përsa i dua të gjithë partnerët e mi, Indri Sobani, sigurisht. Cili është aktori i huaj? Jam disa, Jack Nicholson, Brando. Pra brezi i Nicholsonit, i Brandos, i... Christopher Plummer, janë pa fund. Cila është gjëja që nuk pëlqeni tek një partner në skenë? Pra gjëja që urreni më shumë tek një partner në skenë, në? Kur nuk dëgjon, se kur nuk dëgjon, i bie që nuk kupton. Ndjeni më mirë me partner mashkull apo femër? Varësisht nga historia që po tregojmë, por me një mashkull ndjen pak sa më i lirshëm. A mendoni se ka një rol që nuk duhet ta kishit bërë? Ato që nuk janë role. Pranoni një role që nuk ju pëlqejnë? Asnjëherë. Bravo. Cili është roli që ju mungon nga rolet që keni bërë në karrierën tuaj? Ky që më ndërpre, Don Juani Molierit, cilin isha duke trajtuar në një mënyrë ndryshe nga sa i kisha trajtuar para si regji dhe si interpretim para 25 vitesh. Po, Don Juanin, edhe sa herë të tjera keni ndërmend ta luani? Jo, Don Juani Molierit është një letërsie jashtëzakonshme, një vepër jashtëzakonshme teatrale, unike, që mund të vijë pa fund. Mas 30 vjetësh nuk duhet presim i Don Juan tjetër nga Ertani Mami? Ti rrosh tha që unë do jetoj aq, po kuj dihet. Cili është roli që do të donit ta luani gjithmonë? Një nga rolet me të cilën unë kam ngelur
Gjithashtu ka një signal që vërtet që brenda historisë që tregohet përfshin jashtëzakonisht shumë ose po themi të gjitha temat e rëndësishme ekzistenciale të njerëzit është sluth, mashtrimi që e vum bashkë me Indrit Çobanin. Skenat e nxehta ju bezdisin? Ku, në shtëpi apo në ta, me së pishe. Jo, nuk kam luajtur ndonjëherë dhe nuk më thonë, ja, është një detyrë aktoriale si... Okej. Okay. Kur putheni në skenë, putheni tamam apo me sikur? Si jam puthur ndonjëherë, suri. Ju pëlqen më shumë drama, komedia apo tragedia? Më përqenë gjithmonë një pjesë teatrale e cila përfshin sa më shumë nuansat njeriut. Don Juani, për shembull. Është një pjesë e cila alternon farsën, komedinë, dramën, tragedinë. Vepër unike. Zoti Imami, nëse do të kthenit kokën pas, çfarë do të kishit ndryshuar në skenë? Ku kam kohën të kthej kokën pas. Po, patjetër. Po. Te e thyet dhe pa dëshirën time sot kodin e emisionit që duhet ishim të gjithë në shtëpi dhe këmbgula që ishte me dekorin e shfaqjes tënde në skenën e teatrit. Duke u përfshir për të thënë të vërtetën brenda distancave sociale të lejuara nga qeveria. E para punës një herë, ne jemi duke bërë pikërisht atë thyrje e distancës sociale, se kjo termi distancë sociale është gabim. Duhet të thuhet distancë fizike, jo sociale. Duhet ngushtuar bile distanca sociale. Dhe ne këtë po mundohemi që të bëjmë. Sa herë i lani duart në ditë? Pak më shumë se sa para koronavirusit, shumë herë. Sa herë i disinfektoni? Pa fund. Okay. Sa herë keni dalë jashtë gjatë një jave? Sa herë kam pasur qefë? E vdjek doktor Piperu? Po, më ka rastisur. Të pëlqen? Po, është njëri racional. Sa e në dit e lanë dhe është planë shtupin? Unë? Ti. Apo? Ti. Jo, ti. Ajo 20 herë, një herë unë. Po banë djetë? Djetë, unë duat të shëndoshën. Pjata juaj e preferuar? Makaronat, pasta. Italisht. Ke shtuar në një kide këto kohë? Jo, fatkeqisht. Bën fizikulturë në shtëpi? Mendjes. Filmi më i bukur që ke parë në karantinë? Kam parë shumë, por... S'mund të them, tani titulli. Okej, libri më i bukur në karantinë? S'mund të them, lexoj me copa libra të cilat bëjnë pjesë në memorien time pozitive. Ka marrë malli për miqt? I takoj unë miqt. Po mirë, për armiqt për. Ka marrë malli? Besoj që ka marrë miqt. Po për skenën? Për skenën po, se na bëri gjëmë. Edhe kush e di kur do vinë dita që të filloj live. Do më dhënë jetë artistike e gjallë. Kush është gjëja e parë që do të bëni pas karantinës? Rutina. Cila është kafsha që ju pëlqen më shumë? E qënë që keni, vazhdojnë të jetë macet. Sa macet kishtë në shtëpi? Oh, njëkosisht kanë qënë 12 një moment, pasaj iknin. Shkonin, vinin. Që është këngëtari juaj i preferuar? Ray Charles. Stili muzikor i preferuar?
çdo lloj muzike e bukur, po klasike përgjithsisht. Po shkrimtari? Më tepër se shkrimtari vepra dhe shkrimtar dhe po shkrimtar pa fund. Balzac. Dramaturgu? Vepra, gjithmonë klas. Çdo autor ka vepra të jashtëzakonshme, ka dhe vepra më pak të tilla, por jo, jam për të gjithë ata që jam. Kuptoj. Po piktori, ju e preferuar? Piktori. Piktor, uff. Nuk e di, kam disa është, që është je vepra është. Po politikani ju e preferuar? Albert Bandura. Një mendimtar, një Kristi, po them. Po i kë bëni tifo? Pra, a jenë tifos me një skuadrë? Po, për më të mirë. Kush është futbolisti që dashuron? Ske, se ndjek futbolin, lëre, fare, se e di. Ma i që urejt më shumë, lëre, fare, se a ki i dem fare. Vazhdojmë. Kush është hobi juaj tjetër përveç teatrit? Kopshtaria. Si që hobi? Paka, lektura, dhe më dhënë. Po them atë çka më pëlqen të shfletoj, po themi, revista të arkitekturës të kopshtarisë. Çfarë do t'i thonit Zotit po ta takonit tani në këto kohë? Do t'i thosha ama ke që vllai, bëm dhe mua të besoj, do më pëlqen të shumë besoj. Okej. Okay. Sa e sinqert ishte kjo intervistë nga 1-shit deri në 10? 12. U knajgjë sonte me drejtorin tënd? Si e drejtorin për mua, që? Ose nuk defso, kështu. Gjithsesi, po me Ervinin? Jo, nuk të nëmbresoj, të më bëjtë vërsoj, se të kam... Falenderoj. Po me Ervinin? Ishi... Emi bashkëpunëtor, koleg, që dhe ka drejtorin. Faleminderit tani. Këtë intervist do ta kem gjatë në memorje. Jam i bindur nuk do ta haroj kur. Natë të mirë, faleminderit tani, faleminderit që pranove ftesën time. Mbaruam vërtet. Natë të mirë. Artani Mami u lind më 11 shkurt 1961 në Sofi të Bullgarisë, ku prindrit e tij aso kohe studionin për farmaci edhe mjekësi. Duket se në fëmijërinë e tij ai kaloi mjaft vite larg Shqipërisë, pasi së bashku me familjen, vendoset në Kinë, ku qëndroi për disa vite. Ende fëmijë, ai rikthehet në Shqipëri, fillimisht në Tiranë e më pas në Korçë. Si të shprehet edhe vetë, përgjatë viteve të formimit akademik, ai ndërroi jo pak, por 16 shkolla të ndryshme, derisa e gjeti veten në Institutin e Lartë të Arteve për degën dramë. Në përfundim të studimeve, nis rrugëtimin e tij në Teatrin Kombëtar në 1987. Ai qëndron aty deri në vitin 1999. Edhe më pas, rikthehet sërish pas 12 vitesh në skenë. Artani Mami ka luajtur në disa nga veprat si Me hapin e shokëve, Nata e parë e lirisë, Bregu i pikëllimit, Udhëtimi i gjatë drejt natës, Zbutja e kryeneqes, Kush e solli dorën tinën, e të tjerë. Përveç se si aktor, ka qenë prezent edhe si regjisor në skenë me komedinë Tango, dramën Mashtrimi, edhe së fundmi risolli në skenë komedinë Molière, Don Juani.